Pas disa javësh pritje, shkollat e Tiranës kanë marrë në administrim dëftesat e nxënësve për t'i plotësuar. E njëjta kësaj jave, por edhe premtja në drejtorinë arsimore të Tiranës shkaktoi radhë, pasi shkollat rendën të tërheqin sasinë e dëftesave që u duhen për të përfunduar sa më parë plotësimin e tyre nga mësuesit dhe më pas të vijojnë pushimet e verës. Dëftesat të cilat ishin të bllokuara për shkak të tenderit të pezulluar, u shpërndarën jo vetëm në shkollat nënvjeçare, por edhe në gjimnazet e Tiranës. Po i kemi marrë dje dëftesat pranë drejtorisë arsimore të Tiranës dhe momentalisht sot mësuesit i marrin dhe fillojnë plotësimin e tyre. Ne kemi menduar që brenda javës së ardhshme mundësisht dëftesat të shkojnë në dorë të fëmijëve. Edhe pse dëftesa është një dhënë mjaft e rëndësishme e prindërve, disa prej mësuesve konfirmojnë se edhe pse ato dalin që në korrik, vetëm 10% e nxënësve i tërheqin. Pjesa tjetër i merr në fillimin e vitit të ri shkollor në muajin shtator.